Rrëzimi I balonës së dyshuar spiune në Shtetet e Bashkuara Reagon Kina. Shtetet e Bashkuara kanë rrëzuar një balon të dyshuar spiune kineze në brigjet e Shtetit Amerikan të Karolinës së Jugut, një javë pasi ajo hyrë në hapësirën ajrore të Shtetit të Bashkuara dhe shkaktoi një sag dramatike spionazhi që përkeqësoi marrëdhëniet midis Pekinit dhe Washingtonit. Sulmi ushtarak të shtunën solli reagimin e menjëhershëm nga Kina, e cila paralajmëroi për përgjigjet nevojshme dhe këmgulli se anija ajrore civile pa pilot ishte një balon kërkimore moti që kishte humbur në hapësirën ajrore të Shteteve Bashkuara krejtësisht aksidentalisht. Zyrtarët e mbrojtjes amerikane thanë se në misionin së shtunës ishin përfshirë disa avion luftarak, por vetëm një avion F-22 nga baza ajrore e Langley në Virginia qelloi në orën 19:39 duke përdorur një raketë NX supersonike air-air. Balona e cila kishte fluturuar rreth 18.300 metra 60.000 feet u rrëzua rreth 6 milje detare nga brigjet e Karolinës së Jugut.